Përshëndetje të ndëruar shikues të emisionit Arkivi këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Migjeni pseudonimi Milosh Gjergjnikollës është një nga shkrimtarët më të shquar të letërsisë shqiptare. Me një realizëm të thellë, të panjohur deri atëherë në letërsin ton, ai pasqyroi jetën e përditshme të shoqërisë shqiptare, sidomos të shtresave të varfra të qytetit e fshatit, duke demaskuar sistemin e prapambetur shoqëror, si dhe fashizmin që po e kërcënonte Evropën. Përfaqësuesi më i shquar i realizmit kritik, Migjeni, futi në letërsin ton me një shkallë shumë të lartë ideo-artistike protestën e hapur, ëndrën për një botë të re dhe optimizmin e thellë. Migjeni lindi me 23 tetor të vitin 1911 në Shkodër, në familjen e një tregtari të vogël, ku shumë shpejt vështirësive ekonomike i ushtuan edhe fatkesit familjare. Kur ishte 5 vjeç, i vdish nëna, kurse në moshën 13 vjeç, humbi të atin e më pas vëllan, e gjyshën me të cilën ai ishte i lidhur fort pas vdekjes së nënës. Këto fatkesi e bën Migjenin një natyrë të mbyllur, të tërhiqej nga jeta e moshatarëve të tij. Pasi mbaroi shkollën fillore në Shkodër, ai shkoi për të vazhduar mësimet në Tivar dhe më pas përfundoi seminarin teologjik të manastirit. Me dëftesën e pjekurisë në xhep, Migjeni u nis me 22 qershor të vitit 1932 nga manastiri për në Tivar tek e motra Lenka. Një vit që ndroi pa punë, më pas në vitet 1933-1935, punoi si mësues në fillore të Vrakës, kur u sëmur ose ju përkësua gjendja nga tuberkulozi. Vitin arsimor 1935-36 kthehet dhe shërben në Shkodër. Një vit më vonë u transferua në Puk, ku ju përkësua shëndeti dhe me 22 dhjetor të vitin 1937 shkoi në Torino, ku shpresonte të studionte për letërsi, pasi të kurohej. Pas një operacioni të pasuksesshëm, ndroi jetë me 26 gusht të vitit 1938. Vepra dhe herojt e veprave të tij më të bukura ishin, bukën tonë të përditshme falna sot. Bukuria që vret, mollë ndalueme, legjenda e Misrit, a don qymyr zotni, e tjerë. Dihet se për Migjenin mësoi në Kosovë dhe gjithashtu bëheshin edhe emisione në televizion. Një të tillë e kemi gjetur në arkivin e televizionit Prishtinës me autor Ali Luni të vitit 1978. Është interesante se në këtë dokumentar për Migjenin flasin motrat e tij, si dhe bashkuanikët e Migjenit. E ndjekim. Në të birë e sheshurit të rriti. Filizat e një tokë së rrimën me lotë. E quëm grushtin për me luftuë, dër lufta të reja dhe në fitur. Në të birë e sheshurit të rri, vlazën të lindun e të rritu në zi. Kur t'ingloj qast ju një mbranë edhe fatlumë, ditëm e thanë. S'duëm me hum në lojtë të përgjak të historisë njerëzore. Jo, si duem humbjet prore, duem gavnim. Në të birët e shekullit të ri, me hovin ton e të ndezun pesh, në lufta të reja kemi me undesh, dhe për fitore kemi rafli. Thank you.
që nga mesi i prillit të vitit 1936 e deri në dhjetor në vitit 1937, mi gjeni shërbeu mësus në PUK me shpresë se do të gjenë të shërim. Gjatë këtyre 18 muajve mësusie, edhe pse gjendja shëndetësore keqësohet, në këtë periudhë është shkrimtari më i frytshëm. Ambienti ku ai jetoj e punoj i ofronte tema trishtuse që e thernin në zemër. Derisa në qytet hipokrizia e mashtrimet, kleri e pushteti maskonin egoizmin dhe moralin e rrejshëm, atje në PUK-ën e prapambetur e të zhytur në varfëri e skamje, heton se si malësorve u zbehet karakteri e borëria, se si bëhen servil e frigacak. Migjeni është në ballë të atyre që kërkojnë zgjidhje politike, ekonomike e shpirtërore. Prin vistra e poezive të zjarta, të birë të shekullit të ri, zgjimi, të lindet njeriu, shkëndia, kanga e rinis, balat qytetse, lagja e varfun, melodie këputun. Por një grua me ftyrë të zbeht, me buz të vyshkuna në vaj, me plag në gjoksin e stolisun, me veshje dhe me shpirë të grisun. Hesht njeriu pra gruas që qane turp në ume. Diçka? Ndjerë nga gjepi, gruas jale, dhe së shpejti e lënë gruën e hungun në melodinë e këputun. Pastaj temat e demaskimit të feset e moralit të saj, poema mirimit, blasfemi, kanga skandaloze, parathanja e parathanjeve. Që në fmini kishte shije të hollë për të bukurit, si i ri, por i pjekur, kërkon dashuri. Dy buzët e kuqe, bukuri fatale, të një gruje stërzane dhe dy lotëmia qenë shenjat e dhimbjes, kur me vrau bukuria, kur me zu dashnia e më doq rinia. Thonë se shumë frëmzime nga dashuria ishin të pafat dhe ai na del si i pakënaqur. Mi gjeni ka pas ideale, por nëse juve mendoni për dashuni, mi gjeni ka pas një të dashun shumë të madhe dhe ka prezentun veprat e tia një kangë e cila ka emnin ZB. Kjo ZB ka kenë shoqe e mire madhe gjatë studimeve në gjimnaz në Sarajev e motërës një gjemit Olgës dhe tiret Bojka Nikola e cila po ashtu ashtë shkodrani. Por kjo dashuni ka kenë një dashuni e sinqert, aq ideale sa kanë qenë gjithë idealet e tjera të Migjenit. Fluturimet dhe ëndra trinore i të i kalon edhe për ditë shef qartë e ma qartë dhe vuan thell e ma thell. E din fare mirë se smundja po e shpinte në prak të varrit. Prandaj edhe vuan, dëshprohet, është edhe skeptik. Në disa situata, çdo gjë është plag, helm, therr e flak që e djek në gji. Zgjohet net me radhë, mallkon zot e dreq, hoxh prifte murgesh. Një mërgesh e zbet,
që bashkë me mkatet e botës, barë dhe mkatet e mia, mbi supet e vetë molisun. Mbi supet e verdhë si dylli që i ka puth hynia. Një mërgesh e zbet, eftof si rasa e vorit, me sy boj hini, si hini epsheve të djegna të gjalesi. Me buzt holat kuqe, dy gajtana pshërtime që mbysin, ma la dervon kujtimin, kujtimin eftof të kalesis. O mërgesh e zbet që ndashni me shejtun. Që në kstaz para ty në digjesh si që riu pran lëterit dhe u azbulon vetën. Smirë u akam shejtëmet. Mos u lutë për mua se duhe pash më pash t'i bi ferit. Unë edhe ti mërgesh dyskaj po të një litar. Pastaj kërkon një pish, një drit, një bur. Shpeshe kemi pyetur vetë vetën, sa është mi gjeni altruist e sa i zymt, pesimist. Një gjeni ka kenë dhe shumë njeri humorist. Dhe kur melankolin e pësidhen e ka majtë në zemën e vetë, nuk e ka prezentue të jerve ashtu që gjitha ta njerës të cilët kanë kenë shëtësni me te, me asnjë gjest të ti nuk e kanë hetu kur smundjen e migjenit. Në Shkodër vazhdimisht jemi taku vetëm kështu me intervale kur ka qenë i smut, do mos edhe kur ka qenë i smut, e kam vizitu vazhdimisht e. Edhe për mu ka qenë një knasti shumë e madhe shpirtnore, se për shemull mi ka lezu shkrimet, dorë shkrimet e tia, jo me kërku me thanë menim prej meje, ose, por kemi diskutu ashtu rast në lidhje me, si me thanë shkrimet e tia, në lidhje me menimet që i ka shkru edhe ka qitë në letre. Migjeni e pikturoj i pari lypsin e vogël e të lënë në mshirën e rrugës, punëtorin e papun, të cilin as ligji nuk e mbron, e dreqin po, femrën dhe moralin e saj të shitur për kafshat të ilt, ose për dish tjetër, e mbi të gjitha policin dhe masën e shtypur nga kamxhiku i tij. Në përhekra të kryzum të drejtarës semi, shof qjelën të coptum në katër latësu. Edhe shof djelin sa një pare sërme. Aq larg është djeli nga emja grup. E kjo grup e eme e ka emrin Burg. Ekrat e kryzuam dhe ndërgjegje eme, dy armiq të betum luftojnë dit e natë. Dhe atër tërbohem dhe urej pa mas, dritën, hien, veten, muret edhe hekrat, edhe ndjej veten lua të ndryrë në kafas. Të konkretizojmë. Krijimtaria migjeniane, poezi, skica, letra e novela, që kur kthehet nga monastiri ku mësoi për prift, e bëhet mësuese poet, në Shkodër, Vrag dhe Puk është më se 40 poezi e po aq punime në prozë. Migjeni jetonte me andrallat, me ankthet, me dëshirat, me shpresat e gjithë popullit, por në veçanti të malësorvet, të Pukës e të vocrakvet të ti. A ju përshkruante për malëshëm me dashuri dhe piklim të thellë në nxënësit e tia, në klasë, në punë, në shtëpi, në lojë, dhe biseda rreth tyre për të ishte bërë tashmë një gjë e nevojshme.
Është koha kur ai duke shkruar me një përkushtim të thellë kryeveprat e veta, ndjehet era e një situate të rrezikshme për mbar popujt e Ballkanit dhe të mbar Evropës. Aso kohë shpërthen lufta imperialiste Italisë kundër Abisinis, duke krijuar kaos e psikos të rënd lufte. Italia fashiste e kishte një sy të vetin zaptus në Shqipërinë fqinje. Mëshirë, si veri që fryn, dhe si haj në shtëpijat e kojshive hyn, dhe e përqudi, këta kojshit e mi sa mire presin, më gjithse nuk është ditë vere, ato në gjuhte huaj thonë mirë se erdhe. Veri fryn, dhe me acerimu premton pallatët të kristalte. Veri fryn pa mëshirë, si veri që fryn, unë jam bylla derën teme me reze mos të hyj, me ma thik të dritë, me ma ngri këtë shpirt, me ma dridh për ndjesi tjetër, me ma josh me andër të vjetër. Zvonon, shpërthen lufta civile në Spanjë. Ishin vitet e të mërshme kur fashizmi e fillon luftën e hapë të vdekje pruse kundër mbar njërzimit progresist. Brigadat internacionale formohen nga bitë më të mirë të Balkanit e të Evropës, madje botës, në luftë kundër fashizmit të egër frankist. Në frontet e Spanjës binë shumë shqiptarë, Asim Vokshi, Teni Konomi, Gjemail Kada, Ramis Varvarica, Zef Hoti, Urfia Golli, Thimio Gogozoto, Musa Fratari e të tjerë. Ishte kjo pasoj e një kohet merri e lahtari, kur për idealet e larta bin nga plumbi traftari Zogut, Baram Curi, Avni Rustemi e Riza Cerova, kohë kur larg vendit vdesin komunistët e shquar Ali Kelmendi e Halim Xhelo. Për këto kohë, Migjeni, ky bir i shekullit të ri, është koshient se ndër luftat e reja duhet mundesh dhe përfitore me rafli. Po shkuta, ku një gjoj që shku në vullnetat shqiptarë në Spanjë, a ju gëzua shumë, edhe me rakë, rakë dhe më. Kështu që ta të shtit diqka do baje. Të lindet një njeri të më kambi një kohë të re. Të krijoj një epope, ndër lahuta tona të këndohet jetë. Të gjithë kombet po dehen në epopeja të vete, flak e zjarme të tyne me përshiti e ftyrat. Liri, po liria dhe gaforja gëzën, por gaforja është. Liri ku plokësi ndërgjegje gjallon, jo liri. Të lindet një njeri për një ide të re, ideal bujar, për një agim të lumë e të drejtë kombëtar. Ishte kohë kur në Shqipëri ndjeheshin gjallë grupet komuniste në Shkodër e në Korçë. Ishte kohë
kur Migjeni po shoqërohej me përparimtarët e komunistët, Vasil Shantën, Selim Shpuzën, Vojo Kushin e Salo Halilin, e sidomos me Jordan Misjen, shokun e shkollës në mënastirë. Me këte të fundit, shkëmbente edhe literatur dhe material atjerë të ndaluar nga censura. Ishte kohë, kur këtë shkrimtar po përpiqej i da bënte për vete edhe ministri fashist Ernest Kolici. Ishte kohë, kur Migjeni pati edhe qaste lodhje, dëshprimi, trishtimi e melankolie, të gjitha nga ftizia e kopshme. Dozët e pesimizmit të ti në trajtet e mbinjerut, grupet komuniste i e zënë lëshim. Ai përgjigjet. Vjershat e qarta do t'i ndriçojnë tertat. Vepra ime ka karakter luftorak. Për kushtet e veçanta tonat duhet me manovruje, pra disa her edhe në mënyrë të maskume. Unë s'mund t'u shpjegoj këto grupeve. Ata duhet t'i kuptojnë vetë. Unë e quaj veprën teme si një kontribut për bashkimin e këtyne rrethëve. Kam besim se vegimet e mia do t'i verifikoj zhvillimi ma vonë shumë ngjarjeve. Kushriri dhe shoku i ti intim, Zotohet, thot me ngulm se Migjeni ishte antari grupit komunist të Shkodrës. Ka qenë Migjeni simpatizer i grupit komunist në Shkodrë? Migjeni jo vetëm simpatizer, po Migjeni mu thellë në zemër dhe jam i sigurt se ka kenë edhe antarë. Me gjithë se më të kohë, si më kanë thanë, nuk ka egzistu Partia Komuniste Shqiptare, por disa të rinjtë intelektuan, si mas fjalëve, kanë kemë antarë Partis Komuniste, ndoshta në shtetet tjera, edhe kjo ide i ka bashkue aq fort si ky grup kur nuk është i nda, edhe gati për çdo ditë janë takue dhe bisedue gjatë e gjatë. Se Migjeni ishte ngushti lidhur me përparimtarët e Korçës, dëshmon fakti se bashkëpunoi shumë me Botën e Re, organ i zjarrt kundër regjimit zogist, si kundër revista ABC. Ishte koha kur ai i drejtohet Skënder Luarasit me vonë dhëndrët e tij dhe e njofton se ishte i gatshëm të lëshojë në shtyp punimet e tij, por thekson se të holla nuk ka. Zvonon e Iliria bënte me dije lexuesit e vet se përse shpeti do të qarkulloj libri i vjershave Vargjet e Lira të një poeti të ri. Por ato i blokon censura. Vargjet e Lira të Migjenit i blokon censura. A mos ju kujtohet a ka qeni shqetsuar ai në të kohë? Migjeni ka qeni shqetsuar, por dhe jo që fort. Dhe thonte, ka marrë kohë që këte Vargjet e Lira kanë me pa dritë dhe do të voto. Dhe ka vazhduem me shkru si kurse nuk ka kenë kur gja. Fëminia e rëndë, jeta e vështirë si seminarist, atmosfera e zymt e profesioneve dhe meshave në kishat e manastirit,
Puna e rënd dhe mundimet në vrakën moçalike në përshi e fërflez, ku për të parën her edhe pështyn gjak. Klima e ashpër e pukës dhe krijimtaria e vazhdueshme e gryn shëndetin e ligët e tij. Pos kësaj, Migjenit energjik, poetit të pafe, katër armiq i ofronin qefinin e vdekjes. Qeveria zogiste, kleri ortodoks, konsulata e Jugoslavisë së Vjetër dhe ftizia e kopshme. I prekur është, por qëndron. Mjekët e këshillojnë të shtrihet në ndonjë sanatorium. Kërkon të mjekohet në Gollnik të Slovenisë, por konsuli i atëhershëm nuk i lëshon vizë. Me dy rrogat e veta e me dy bursat të së motrës Olga, spitali i Athinës i ofron vetëm qëndrim një mujor. Kthehet në Adle. Smundja e molis, e zverdh, e than, e kollitja i agruen mushkrit. Migjeni arrin në limanin e Durrësit. Ato pak flaçka personale niset me anije për Itali, për të mos u kthye kur më me këmbë të veta. Më 22 dhjetor arrin në Torino, vendin e shpresave të tija të fundit. Ardhjen e Migjenit në Itali e nxiti motra e tij Olga, jo aq për studime, sa kryesisht për të mjekuar. Ai bënte përpjekje që të qëndronte lartë moralisht e ta mposhte sëmundjen që kishte plakosur. Nuk ankohej kur, aq sa e motra dhe unë haronim se kishim të bënim me një të sëmur. Dhe shpeshherë gjykonim si të tepërta kujdesin dhe të gjitha masat që a ju merte që net në ruante nga tuberkulozi dhe të ruante dhe gjithë të tjerët që kishin përpjekje me te. Shkruan letra, interesohet për motrat e farefisin. A ju ka shkru disa herë prej Torinës? Për gjithë javë kam marë letra prej Torinos për gjithë jakë. Unë i kam shkru, edhe unë kam ditë me shkru, i kam shkru letër, unë vetë kam shkru, si kam ditë ashtu, i kam shkru, edhe ai ka përgjeq. Unë ka shkru. Ka shkru. Qështë fëmijëve gjithëmi, që ti gjithëmi më këshillote për fëmijë, që të shkojnë fëmija në shkollë, të kështu, këta fjallë që mos dhe të shocinohet me fëmijët e mirë, mos e lenë me fëmijët e kështu pat një gjushë, më thotë. Unë me të vërtet i kishe lanë do kohë pa i shkru, të më bate më rakë pse, thotë, nuk më ke shkru, thotë. Po ku dishon rakë pika, thotë,
se fët nëllë t'i kështu. Vazhdimisht kemi majtë korespondencë. E kanë përfasua se kanë përba për mu një pasuni të paqëmushme. Se aty ka shprejh, në ato letra ka shprejh, jo vetëm dashunin ashtu, si me thanë shoqënore, por edhe prilit e tia të radha, mirisht ato letra nuk i kam. E zdia i ka rujt, nusja dajës, se tek ajo i ka pasu ma vonë nana, dërsa ka qenë gjallë në Shkodrë. Ka shkru letra, ka shkru, ka shkru. Shkrun të letra, e shkrun të kështu. Unë të të dovi shpejtot, atë janë Shqipëritot, se janë ba ma mirë. Vërtet do ditë këthen në shëndet, i pëlqen ambienti dhe vlerat artistike të të rinës. Në javët e para, u orvatë me motra dhe unë ta njihnim me gjithë vlerat monumentale, artistike, kulturale dhe historike të qytetit. Por të them të vërtetën, unë habitesha me njohurit që a ju kishte për to. A ju më njohu me disa lëvizje përparimtare, shoqërore, letrare të Europës lindore. Pre ti dëgjova për të parën erë emrin e Pushkinit, Lomortovit, Lomonozofit, Tolstojvet, Majakovskit. Dhe a ju më mësoj që shkrimtarin të vlerësonjëm bash nga problemat që a ju ngre në shkrimet e tia në dobi të shoqërisë. U shkruan shokve në Shkodër dhe Puk. Interesohet kush do ta zëvendësoj. Lut t'i harojnë plaçkat e librat që i lënë në shkollën e Pukës. Gjatë kohës që qëndërën e jetje, shruun letër edhe thot, plaçkat e mija i kam dorë sigurt se Abdullahi është shumë i kujdesshëm e nuk do të humbin kur gjë. Edhe ai do t'i nisin teshat të poshtë për Shkodër. Me këte nip të shenjë që s'ka mundësi mu këthy, si me thonë, detyrë. Po, ne të shenjë kështu. Edhe unë kam kryat detyren time, plaçkat e tia, i kam paketu edhe i kam nisë për Shkodër. Vizitat i priste i gëzuar, në dhomën e të dëshpruarve në sanatoriumin San Luigi, atmosferën e zymt i e kthillën shokët. Por ky përmirësim e disponim nuk ka jetë të gjatë. A ju me këmgullje për para se të shtroje në sanatorium, kërkoj që e motra dhe unë të vizitoheshim të këprimari i këti sanatoriumi, dhe pikërisht atje unë mora vesh gjendjen e rënd shëndetësore dhe të pashpres të tinë. Mjekut i kishte bërë për shtypje të thellë ky dhe më kërkoj se çdo veçantë karakterizonte këtë të ri. Unë tjatë që vlerën e vërtet dhe madhështin e veprës të Migjenit e njojta vetëm as shlirimit, në atë kohë ju përgjegja se për vendin tim është një i ri vjershtar,
që nuk i këndon natyrës dhe vashës, po në krijimet e tia letrare përshkruan plagët, vuajtjet dhe mjerimin e shoqërisë sonë. Mjeku, mas disa qashtesh në mentim, më përgjej. Tash po kuptoj, dhe këte e përsëriti disa herë. Për dit është më i smur. E bëjnë operacion, efekti fatal. Hum fuqin dhe disponimin. Se paku të më shajnë, i malkum, se paku të më talin ju rum, se paku të më këndojnë, i yni zot, ose të më thonë, jetën kotë. Të flasin se fjalë duhe në këtë vetmi me do gjuhe. Unë jetën teme pa tingëllim, që në vetmi po e kaloj dhe s'po dija rroj as rroj. E transferojnë në sanatoriumin Ospedale Valdese. E shef fundin e jetës. Me zhvillimin që mori sëmundja, ajo ishte i sigurt për fundin e tij të afërt, por e priti atë i qetë dhe me plot vetdije. Qëndroi ateist i palëkundur deri në fund. Infermieret e spitalit kishin murgesha e cilësonin shumë të sjellshëm, të bindur, të durushëm, të përpikët në tërësin e rregullave të institutit, por kishin një ankim të madh për të. Nuk e kishin dëgjuar kur që ai t'i drejtoi Zotit dhe asnjëherë nuk kishte shkuar në kishën e spitalit, qoftë edhe për t'ju bërë qefin atyre. Zbardh 26 gushti 1938, ditë e kobit ton. Shuhet një yll, shuhet një drit, shuhet një jet, por nuk shuhet një mësu se një pen, nuk shuhet Milosh Gjergj Nikola. Telegrame e letrën ngushëllimi arrin nga të gjitha anët. Lajmi i vdekjes është shumë i ylltë. Si e pritët ju lajmin për vdekjen e tij? Zore prita. Ai atë kjo motra Olga nuk e ka çu depeshën nëmen burit tem, po tani komshi, e ka thirë kjo komshia, hajde Lazare këtu se më duhesh diçka. Ate i ka kalzu dhe beshen që ka dek mi gjeni. Ata vinë të dy bashk, aty, shofun burin tem ka kja, ka qka kja. Unë që ditem qake, e përvesa të qake ma, asko gja, aja filon me kja. Au, i tham beta do të dek Mirkoja, eh? Kur kena marrë vesh dekjen e ti, piklimi jonë ka qenë në kolë. Kam. Milosh, thamon, nuk vjen ma. Milosh. Kur e morëm lajmin për dekje, shkruvi motra, nuk më bani telegram. Vetëm shkruvi motra, vetëm edhe ne ishim, kishim një shtëpi këtu vjetër me hajata dinashtu, ishim me kunate, bje kunati letren, me anat e zeza. Të shti unë të ditë se motrën e kam, vlan e kam të smute, në sanatorium, po thoshe, të prej që ju hutova, dhe që, letra dhe për Italita, dhe ati ju drëshin dhurt kur mirë, dhe dhe letren. Po unë i tham, mos ka dekorga, unë. Jo, thot, nuk ka të kolka. Kur unë nuk mëjshë me lezu atë letër, ma lezu në atëhera, në sasë më rapika. Lajmin për vdekjen e ti e kam një në Beograd. Dhe ajo ditë
Për mu është një ditë ma rëndë njëtën teme, aqë rëndë që e lësot, mas 40 vjetëve, kur kujtohem, mi gjenim, unë vazhdimisht jam një gjenje që më duket se është vdekja ti një onër. Migjeni nuk i pa vargjet e lira, monumentin e vetë të pavdekshëm. Tash, eshtrët e ti pushojnë në varrezat e dëshmorve në qytetin e lindjes e ti, në Shkodër. Vepra e tij u përkthy në 15 gjuhë botërore. Me figurën e Migjenit janë angazhuar edhe albanolog të huaj, të cilët vata kanë sjellë kontributet e vjera, duke ndriçuar edhe më tepër për botën e huaj, figurën e këtij poeti të madh, revolucionar, plotësisht shqiptar. Me këto studime tashmë, Migjeni mund të themi se njihet në gjithanësinë e tij të krijimtarisë së tij, poetike dhe prozaike. Më pëlqen të theksoj në mënyrë të veçantë universalitetin e emrit të Migjenit. Me këte, unë kam parasysh jehonin e madhe që pati vepra Migjenit në botën e huaj. Është një natë pakët shkrimtar edhe një tërsit e përparuar që tjetë përkëthyër në 15 gjuhë të ndryshme. Qofë si vepër e plot, qofë si vepër e pjeshme ti. Qoftë në për antologjitë e ndryshme, qoftë në për kristomacitë, qoftë në për mbledhjet e ndryshme letrare artistike. Mund t'i konkretizojmë këto gjë në të cilat gjendet i përkthyer Migjeni, si bi fjala në italisht, frëngjisht, englisht, gjermanisht, spanjisht, romanisht, serbokroatisht, greqisht, turqisht, bulgarisht, ukrajinisht, rusisht, mongolisht, gjuhën kineze e tjerë. Përkthimi i Migjenit në këto gjuhë të huaja, pritja e tij e ngrohtë nga kritika e huaj, tregon edhe diçka tjetër me shumë rëndësi për ne, rolin e rëndës të kulturës shqiptare në kulturën ndërkombëtare. Për kontributin e lartë në fushën e mendimit pedagogjik, i u dha titulli më i lartë, mësuesi i popullit, dhe dekorata urdhri i lirisë së shkallës parë. Shumë shkolla, institucione e shoqëri artistike e mbajnë me krenari e nderim të lartë emrin e Migjenit. Direkzimin tanë të të shpërthejnë me ebru, mos e feno kangën jetë të marri ju. Qeshurin mi qeshu, kota ashte jote, duja kangës duja, kangës gëzi plote. Qeshurin mi qeshu, kota ashte jote,
ja kan gesmat bukur çeli tu ja sai kan geçerdi sirekimin tante teşvepeyne bu mose preno kan gendetmar u çeşurin diçe şu ota ste yote tu ja kan ya kanga sempre piote se surimi te su cota te yo te tu ya kanga tu ya kanga sempre oi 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 na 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 na. Și gustë ndëruar, kjo ishte përmbajtja emisionit të sotëm të arkivit, kushtuar shkrimtarit të madh, Migjenit. Mos harroni, emisionin arkivit do të mund të gjeni në kanalet tona zyrtare në Facebook dhe Instagram arkivit RTK. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim javën tjetër.